Procesi I rindërtimit në Lezhë po hyn në fazën e tij përmbyllëse me synimin që të gjitha banesat dëmtuar nga tërmeti nëntor 2012 të përfundojnë brenda vitit të ardhshëm. Në total 50 shtëpi individuale dhe një pallat në lagjin Beslidia janë ende në proces për shkak të rritjes së çmimeve të materialeve të ndërtimit që ka sjellë vonesën në zbatimin e projekteve pas tërheqjes së kompanive nga procesi. 26 familje kanë pranuar fonde përcaktuar nga Këshilli I Ministrave për ndërtimin vetjak të banesave dhe ky fond prej rreth 76 milion lekësh është miratuar edhe në Këshillin Bashkiak, ndërsa 24 të tjera do të rindërtohen drejt për drejt nga Bashkia e Lezhës. Kjo e fundit I është drejtuar Ministrisë së Financave për rishikimin e çmimeve të referencës, por në njëjtën kohë ka shprehur gatishmërinë e saj për të qenë pjesë me alokimin e fondeve shtesë për të mbuluar diferencët e kostove dhe për siguruar vijimin pa ndërprerje të punimeve. Kryetari I Bashkisë Lezhë, Pierre Indreu, theksoi se ndërhyrja financiare është e domosdoshme për të përmbyllur një proces që ka ndikuar rritja e kostove, që solli ndërheqjen e kompanive nga procesi I ndërtimit sipas fondeve të miratuara paraprakisht. Ca familje që janë në një programatik rënd. Dakor, dhe kemi marrë në dorë ne si bashki për ta adresuar. Dhe kjo është risia e vetme në Shqipëri që ndodh. Janë 50 familje që nuk është adresuar për shkak jo të mos disponimit të qeverisë, por për shkak të luftës që ndodhi në Ukrainë dhe ndërimit të rritjes së çmimeve, mos pa mundësi se firmës për t'i ndërtuar me ato shifra që I mori, me ato manuale. Tash me qeveri kemi negociuar shumë kohë, akoma nuk na është dhënë drejta që ne të kushtojmë. Tani ne kemi marrë vendim, mbas jemi konsultuar me Ministrinë e Rindërtimit, me miratim në Këshill, me miratim pastaj në Ministrinë e Rindërtimit, për ndërtimin e 50 shtëpive dhe ne do të disponojmë me shtim, duke vlerësimet sipas manualit përkatës të zyrtarë të dalë sot. Dhe në këtë histori ne do të disponojmë 26 familje që kanë kërkuar që t'ju jepen lekët dhe ne do ja japim me dëshirën e tyre dhe e quajmë tezarum për 26 familje dhe 24 të tjera të cilët ne do hyjmë për të ndërtuar shtëpiat. Në këtë situatë do ta adresojmë në buxhetin që vjen, por tani na duhet ta çojmë vendimin në KSHR që ne të marrim miratimin në Ministrinë të Rindërtimit për të hapur procedurë. Ndërkohë procedurat për ndërtimin e pallat të dëmtuar në lagjin Beslidia janë drejt përfundimit, duke hapur rrugën nisjes së punimeve.